Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka lënë në fuqi masat e sigurisë ndaj 4 të arrestuarve për grupin e drogës në Tiranë. Erzem Breçani, Besmir Murati, Bujara Jeti dhe Dedan Gjoni do të qëndrojnë në burg. Ishën drejtori i policisë së Tiranës Breçani ka thënë se ndodhet në burg për shkak të djalit të tij Eraldit dhe se nuk ka informacion për aktivitetin që ka kryer djali i tij. Në Tiranë këtë njëjtë është mbajtur dita e dytë e samitit të diasporës me pjesëmarrjen e liderëve të Kosovës, Maqedonisë së Veriut dhe Malit të Zi. Kryeministri Edi Rama tha se 22 nëntori do të jetë dita e alfabetit të gjuhës shqipe, ndërsa kreu i shtetit ton kërkoi që do mundsohet vota të gjithë atyre që jetojnë në diasporë. Në vend të kryeministrit kosovar Albin Kurti ishte presidenti Avjosa Osmani, e cila tha se shqiptarët në luginën e Preshevës vazhdojnë të përballen me diskriminimin dhe spastrimin etnik. Krahas ambasadës amerikane, britanike dhe asaj të delegacionit Bashkimit Evropian reagoi edhe ambasada italiane për tensionet në kuvendin e Shqipërisë javët fundit. Delegacioni i shtetit fqin kërkon që palët ashtu si mazhoranca dhe opozita të ulen në dialog dhe të rikthejnë funksionalitetin e parlamentit. Kancelari gjerman Olaf Scholz ka dhënë qëndrimin e tij në raport me marrëveshjen e refugjatëve midis Italisë dhe Shqipërisë. Ai ka thënë se ky proces po monitorohet me kujdes, teksa shtoi se kjo marrëveshje është hartuar nga Komisioni i Bashkimit Evropian dhe është në përputhje me të drejtën evropiane. Më shumë angazhim të NATO-s në Kosovë kërkoni zëdhënësi i Aleancës Euroatlantike NATO Jamie Shea, duke u referuar tensioneve të larta me Serbinë. Ai ka thënë se situata është shumë e ndjeshme në Kosovë dhe palët duhet menjëherë të rikthehen në tryezën e dialogut. Profesori dhe analisti i njohur Sadri Ramabaja thotë se përballë Serbisë shqiptarët duhet të jenë të bashkuar, pasi Beogradi ende udhëhiqet nga logjika e luftës. Duke u referuar 48 bazave të ushtrisë serbe që janë dislokuar në kufi, Ramabaja thotë që kjo tregon qartë për politikën e dhunshme të Serbisë ndaj Kosovës. Të mrekullueshme ka cilësuar ish-ministri i Mbretërisë së Bashkuar Denis McShane intervistën që deputetja britanike Alicia Kearns dha për Financial Times, ku foli për marrëdhëniet e tensionuara Kosovë-Serbi duke i ngarkuar një pjesë të përgjegjësisë dhe bashkësisë ndërkombëtare. Ajo ka kërkuar disa herë heqjen e masave ndëshkuese ndaj Kosovës.